Tivet vjen nga le të themi të paktën këto vitet e fundit një super sukses për sa i përket muzikës, erdhi albumi, bashkëpunime shumë të mira. Megjithatë, një fjalë javës së kaluar nga Ilir Shaqiri na mbeti pak kështu se ne po e ngacmonim dhe kështu që do na e konfirmosh, ti është, do të thënë, a goditëm në shenjë me emrin tënd për një bashkëpunim midis Emilit dhe teje? E kom dëgju, dhe të i kom patë të pamit kur i lirit ja vendosin kongën e gocës edhe kongën e vajzit vetë, edhe i emocionohet normalisht që është babë, po emocionohet në ardhonë si dëgju se ka një zotë tepër të bukoj. Për bashkëpunim nuk është që ka diçka konkrete, ma shumë ndështë ta kësha pasja në raport të autorsisë, domethënë, për të krijuar diçka për të. Për të krijuar, unë e përbashkëpunime vjen muaj, javë, shka njerë dhe vjet, më bindi dikush. Por çfarë do të jam shumë tek anjaz dhe jam shumë specifik edhe nëse këtë ekipë që kam bashkëpunim me mua jam i të marrë shumë. Bashkëpunim është edhe kjo pjesa që ti krijon për atë, ëh? Sepse prap unë krijoj për atë, po në start unë krijoj tepër rrallë për dikën tjetër. Është shumë profesion, hajde për qëj profesion që nuk ndina shumë mirë, se ti e tu kriju diçka që t'ka dalë për shpirtit, edhe nuk mund është me i vendosë. Me jetë në të kujtë. Në anën tjetër, kush e qëzë vetën pozit artistit ose partistit që po ma kërkan, e më kujtohet kërë kom qenë onë këllimet e mija, kërë nuk kom ditë që t'di me shkru mirë e me komponu mirë, edhe kërë ma vendosë që një tarif ose një qmem, një isha në ciklet ose më isha me përballu ose s'më isha me përballu. Kështu që shumë vynë pashe me qaj vetën ta, ma sfarin fillem, për me i një për të bo dikët kongë, se jetë të i bo, jetë ja blesu dikët ma sfarin andrën, edhe do të me kujdes dhe më siguri që i delë ma shmirë dhe. E jo vesh me shkru me bo, së në me një bo dhe të kongë për një dëkë. Do me thëne që kishe me duar që Ylli mund kishte një këngë me Emilin, do me thëne Ylli dhe Emilit këndonin të dyja bashkë, mund tjetë një bashkëpunim, po ky autori dhe... Yes, yes. Emilin, pra, ne të ditëm në shenjë, emri i parë që na erdhi, ishte pikërisht i joti. Ma me ka pas pamin ku i lirë e kërkam prej Migdalit. Po, po. Ylli, një këngë me Emilin, një këngë me Emilin.